basur ne fotografii. Atât de flas per asuet, pse jvilova shumë fotografi ka shvon, dhe pse filluam projektin Flashback. Pastaj edi do të flas për zanafilën e projektit Flashback, se si i pa fotografit e pse ishte interesuar të zhvillonte këtë projekt. Projekti përbëhet nga dy pjesë. Pjesa e parë ishte një ekspozit, përfshir ekspozitat e lëvizshme. Pjesa e dytë e projektit është libri që u përfundua në vitin e kaluar. Projekti faktikisht ka një histori të gjatë që filloi para më shumë se 30 vjet. Në vitin 1989 kam marrë pjesë si student në një ekskursion në Bashkëqipëri. Kjo është takimi im i parë me Shqipërinë, e cila padyshim ka lënë gjurmë tek unë. Unë do prezantoj disa fotografi nga ekskursion. Këto janë disa fotografi nga ky ekskursion, ishte një udhëtim që na soli në qytetet kryesore të vendit. Nga Shkodra në Tiranë, nga Tirana në Durrës, nga Durrësi në Berat, nga Berati në Gjirokastër, nga Gjirokastër në Sarandë, nga Tirana në Korçë. Ju ndoshta e njihni fotografitë, është statuja e Enverit në Gjirokastër. Edhe ky shkronjat në malë. Më vonë me duket kanë ndryshuar tani në Nether, në një projekt artistik. Edhe këtu janë disa fotografi, një dyqan në Tiranë. Edhe këtu jemi në... A shikoni dhe qitë, është i qartë me PowerPoint, sepse unë nuk e shikoj mirë tu. Po ju... Okej, po. Këtu është një shtëpi i vjetër afër Sarandës, edhe një foto nga një rrugë për një kështjell në Berat. Në atë kohë, siç ishte koha e komunizmit, njerëzit akoma ishin shumë të friksuar dhe për ne nuk u lejohej të flisnim me njerëzit në Shqipëri. Po. Në vitin 92 u ktheva në Shqipëri si student. Unë kisha një bursë 6 mujore për të kryer kërkime në lidhje me kanunin e lektukagjinit. Për të kryer studimet kam qëndruar më shumë se një vit në Shqipëri, në vitin 92 deri në vitin 94. Fotografi që kam bërë gjatë qëndrimit tim janë nga ana tematike mjaft të larmishme. Një pjesë e madhe e fotografive janë marrë gjatë filmimit tim në terren, në malësitë të veriut e të jugut. Në atë kohë nuk ishte e lehtë të udhëtosh në malësi, ju duhet të njihnit njerëz nga rajoni dhe kërkuat një ftesë, por edhe ishte shumë i rëndësishëm një shoqërues. Fotografitë tregojnë për udhëtimin tim të parë në një kajmertur, një rajon në zonën e Trobojës. Ky udhëtim ndërqat lumit Drin në malësitë të veriut ka qenë për mua shumë të mrekullueshëm. Ne ishim të ftuar në një shtëpi të familjes Sokoli, një mësues dhe familje fshatar lart në fshatin Mser.
Ne perce si fotot per bein schon portret de njerëzve dhe familjeve dhe ofrojnë njohuri në kushte jetese dhe punë në marsi. Jeta e parimve në kullotat malore është drejt aq shumë e kapur nga kamera se sa puna e grave në shtëpi dhe në fush. Fotoja në anën e tjatë, këtu tregon një burr që erdhi të marrë pjesë në një takim burrash në një kuvent në Dukaçin. Një pjesë e rëndësishme i arkivit tim përmban fotografi të festave dhe ritualeve. Mes tyre fejesa, dasma, një funeral, ato një varim, dhe një pajtimi i një konflikti çakmarrje. Fotografit në vijim tregojnë një ritual vdekjeje të quajtur Gjama e Burrave, e kryer në një mërturi në vitin 93. Unë tani do të lexoj pak nga libri për të shpjeguar pak ritualin. Kështu u bëra dëshmitar i ritualit maskullor të vdekjes të quajtur Gjama e Burrave. Etnologu Bleda Kondi jep një përshkrim të hollësishëm të këtij rituali. Një quote. Ata fillojnë të përtasin dhe i përmbyllin klithmen nëpërmjet jehonës. Brijësi i xhames ngrej krushtin e tij dhe mbledhur drejt qiellit dhe pastaj të gjithë interpretuesit në varg rahin qaksin. Shtremperojnë fytyrat e mes pas me gishtin e madh të tores, shtypin njërin nga vrimat e hundes në shenje ankese dhe dhimbshme, për të kthyer me pas në një pozicion të lirë rënkimi. Ata formojnë një rreth të përsërin performancën. Pas kësaj, burrat gjunjëzohen rreth trupit dhe e kryejnë ritualin edhe një herë nga fillimi. Në përmbyll përkullin kokart si për të dhënë lamtumirën e fundit në formë ndërgimi. Fundi i quotës. Rituali kishte intensitet të tillë që me rënqeti deri në palc. Kurios dhe i friksuar në të njëjtin kohë, u zhvendosa tutje për të parë ngjarjen nga një lloj distancë. Me duke e papërshtatshme të qëndroja pranë zis. Papritur një burr i moshuar antar i familjes erdhi tek unë dhe më bëri shenje për çantën e aparatit. Me tha se duhet të fotografoja ritualin. Hesitova për një qas, pasi isha i pasigurt nëse kisha kuptuar drejt ndaj pyetja, një nga shoqëruesit e mi i cili i konfirmoi pyetjen. Në këtë mënyrë unë kam bërë këto fotografi. Ju shikoni ritualin këtu. Fotografitë e mëposhtme tregojnë dy nuse në Dukaçin, një nga një martesë tradicionale, gjatas, martesë e rregulluar, dhe një me një çift që njiheshin më parë dhe vendosen të martoheshin. Nusja duhet të mbullojë sytë qatë martesës. Me intereson in veçanërisht familjet, struktura familjare, marrëdhëniet midis brezave dhe gjinive,
Tu foto, che ho foto, è interessante, c'è queste foto che c'è nel rituale dieta, c'è sulle paitini ciacco, a kodres. L'interessante invece della famiglia, struttura familiare, ma delle disprese de Ginive, regular e traschimis, de menura se sitio introducioi tu con il classico colore, le fan, le mettise, le figura homoerotiche, quindi nel percepisco c'è riccium patriarcale nel mio tit. Tu foto in mia vita piazzat, io ci con i foto mi colleghi Stefanie Frank-Siebers, ni antropologin ga Berlini, che je tam reponon ani ne Angli, ne Stefanie du kam Bashkëbisedim špeš, te čist uvedimet ne malci deveriut, ke mi bër se bashku. Tema te tjera te rendesisme, isce infrastructura, te regoin custe te jetes bebunes, conik tu trecet rugore, ne te cis vendin, custet ne institutionet publike, tu jan fotot ga Niburg, as a leges, ne chemisch kulne Burg per te clear intervist me bura che kan kan vran jedes ne Chagmarie, wie ist der Asyl, das hat visite de Burgu. Ora ede situata ne psichiatrie, tu jam da Tirana, ede ga kopšti zoologik de Tirana. Che è un'istituzione pubblica neapko. Ather tema te tjera trajtojn taksime terastesisme čat utetimeve fotografit per cijelin per studjet e jete separatičme jeta ne zonen projektetare ve ne citetet. Jan menura te utetimice se me duket kam provua te cis menur neapko kam utetur me tren, me anie, me biciclet, pa dieta fidomos me marci me kan. Kjo foto je per ne projektet, ne afahimarec, ni rajonče ka krejt inturisur interko. Foto ce kam per ne juchtisch pris, jeres ce kam parcours, per te queer intervist ne himar, ne curvelesh un campunor ne vitet nent avete charge, per nent etet, ne ni projekt jeter, ni hulum team krahas dues, per struttura de familie per organisimi i punes, per ecologin, ne malsi, ni krasim me kustet ne Bulgari, ne malsit Rodopes.
ka më shumë tema, por unë mbaroj këtu për shkak të kohës se kufisuar. Unë në fund duhet të them diçka për projektin, apo për unë kam tituluar Traveling Pictures, fotografit në lëviz, po. Qysh në fillim të viteve 90, kur unë të herë të patë regova fotografit njerëz të ndryshëm, unë e kuptova që reagimet që ato shkaktonin ishin mjaft të larmishme. Kjo ishte veçanërisht e dukshme me fotot që bëra në veritë të Shqipërisë. Njerëzit në Tiranë kanë reaguar shumë ndryshe ndaj këtyre fotografive se sa njerëzit në Marsi. Në Austri, reagimet ishin përsëri shumë të ndryshëm. Unë edhe kuptova se njohuri të arsimi, mosha, reagja sociale, gjinia, madje edhe ideologjia ndikuan interpretimet e fotografive. E kuptova që njerëzit i shikonin fotografit me veshtrime të ndryshme që reflektonin të kuptimet, shpresat, pritjet dhe ankthet e tyre përkatëse. Veshtrimet janë gjithmonë të lidhur ngushtë me të ashtu quajturat halta mendore, që pasqyrojnë të kuptimin mbi zotëruese të njerëzve. Haltat mendore janë të ngarkuara me vlera dhe kuptime për një zonë, një rajon, vend ose për njerëz të caktuar. Kur u tregova fotografit në Austri njerëzit, unë realizova që njerëzit shpesh i lidhnin ato me çfarë kishin parë dhe dëgjuar për Ballkanin në përgjithësi. Kjo ishte koha kur bëhej lufta në Jugosllavi. Kuptova që shumë nga fotografit nga Shqipëria e Veriut lidheshin me ato që njerëzit dinin për Ballkanin. Fotografit kryesisht justifikuan bindjen e tyre se Ballkani është sui generis një rajon i prapambetjes, arkaizmit dhe luftës së vazhdueshme. Si pasojë, vendosa të mos i tregoja më foto. Ata persona së bashku me të gjithë negativet e mi të përpunuar në një arkiv privat dhe të duheshin edhe 25 vjet për të parë rritjen e diellit. Me distancën e duhur kohore nga vitet 90, kuptimi dhe funksioni i fotove kishte ndryshuar. Këtë kuptova kur isola fotografit në Shqipëri dhe u tregova miqve dhe kolegëve. Ndoshta këtu Edit mund të thotë disa fjalë për mënyrën se si u takuam dhe se si të zbuloj dhe pa fotot, se si ne kemi zhvilluar projektin Flashback. Faleminderit Robert. Atëherë unë jam nga profesioni artiste kuratore dhe derisa u takova me Robertin nuk kisha kohë që energjinë time krijuese e kisha fokusuar tek vitet 90, pasi janë vite shumë të rëndësishme për mua, mund të them që jam një produkt i viteve 90. Pra pjesa ime e maturimit ishte pikërisht në ato vite dhe për këtë arsye kisha një sensitivitet shumë të veçantë ndaj hulumtimit të këtyre viteve në formën artistike dhe në një mënyrë kisha filluar të merresha pak me ato kohë. Dhe ndërkohë që u njoha me Robertin krejt rastisht, kur pash fotografit dhe kur dëgjoja historitë e tij të viteve 90 në Shqipëri, udhëtimet në vende që gjeografikisht
nuk i njihja, pavarësisht se jetonim në Shqipëri. Pra janë ca terminologjia e vendeve si Nika Mertur, Curaj, Dukagjin, pra vende tepër të largëta që i perceptoje të largëta, pavarësisht se sepse nuk ishin shkelur, nuk isha dëgjuar njerëz shqiptarë që t'i kenë prekur ato troje. Jo më t'i kishin ecur në këmbë në ato vite të tranzicionit sikur Roberti. Dhe fillimisht u impresionoi jashtëzakonisht shumë pikërisht nga mënyra se si Roberti tregonte historitë dhe kur pash fotografitë pastaj dhe anën estetike, fotografinë si art, mënyra se si i kishte trajtuar ai këto subjekte dhe vende me një sy tepër interesant pavarësisht se ai kishte bërë si pjesë e studimeve të tij, aty lindi kjo ideja për të bashkëpunuar, për të sjellë këto foto në një për t'i nxjerrë pra nga arkivi dhe për t'i shpalosur tek vetja jonë së pari dhe tek një publik më i gjerë. Dhe kështu filloi historia e Albania Night, Shqipëria viteve 90. Me këtë qasje. Po që në fillim të projektit, që në Zanafil, një gjë e kisha shumë të qartë që donim shumë që, në fakt, Robert me autobuzat filloi historia. Dhe me thënë, sensi lëvizjes, sepse vetë Roberti kishte udhëtuar në këmbë, kishin kaluar shumë kohë, dhe doja të bëja këtë paralelizmin midis kohëve dhe kjo qasja midis dy lloj ekspozitash. Njëra statike, siç jemi mësuar, shikojmë ekspozitat nëpër galeri, ku i varin fotografitë në mur, reflektojnë mbi to, por ideja se si këto fotografi, për shkak të subjektit që trajtonin dhe për shkak të estetikës, të viheshin edhe në një ambient urban. Pra të krijojë kjo sinergjia midis subjektit, kohës, lëvizshmërisë në një kontekst urban, dhe për këtë arsye autobuzët, ndoshta Riketa mund të ilustroj pak me atë videon, veshja e autobuzëve me fotografitë e Robertit ishte vërtet një si piknisje për të bërë një ekspozitë ndryshe nga ato që jemi mësuar shikojnë fotografinë. Pra nuk doja ta shikoni fotografinë vetëm në kontekstin formale dhe historik, por doja të krijoja një relacion midis relacion bashkohor me të kaluarën, duke e sjellë atë në një format më entertaining, pra argëtues dhe çuditës. Pra kalon një autobus me këto foto të Shqipërisë dhe ti befas shikon një gjë që të kujton diçka, por je i panjohur qoftë me vendin, qoftë me subjektin, ka një aspekt arkaik, po ndërkohë edhe bashkohor, dhe kjo ishte një gjetje e veçantë, mendoj unë, e cila na angazëlloi fillimisht si mua dhe si Robertin derisa u materializua dhe këto fotografi i quam nëpër autobus, nëpër gjithë qytetet ku ne udhëtuam me këtë ekspozitë. Mund të prezentoj pak video? Se di? Po, ja një sekundë se po më del as mua këtu, megjithëse kam të bërë upload, po. Ishte last minute, po i bëra ato klipet bashk. Ja, do ta gjejmë një sekundë, unë kam në kompjuter, po s'më del si share këtu. Video, documents. Yes. Could you see it? No, not yet. I can see some auto on the highway. I see yes. On the highway. I have to browse my... Por video nuk funksionon? Lëviz edhe një herë, can you click the video? Një sekundë, se s'më del mua. Tani punon? Ja? Po, tash punon. Nuk e di është kjo video edit, por mua nuk më di pse nuk më del. Vetëm po ta hap unë edhe ta bëj share vetëm nga screen. Bëje share, po. Sa screen vet. Ha? Share, po jo, nuk më del si file, ja një sekond. Do të bëj share
screenin unë që të më dali. Share screen, sepse unë... Nuk, një sekund. Windows screen, një sekund. Po gjithsesi, ndërkohë që Eriketa përpiqet për videon, doja të them që kjo ishte dhe zanafilla e ekspozitës. Ishte ideja për të cilur këto foto të kaluarës në një kontekst urban dhe për të nisur një dialog me ato kohë nëpërmjet fotografive të Robertit. Dhe duke kujtuar, për mua interesante ishte fakti që ne në ato vite ishim shumë të fokusuar nga në anën politike tranzicionit. Pra, çfarë mbaja mend unë në vitet 90 ishte angazhimi i gjithë shoqërisë vetëm në aspektin politik. E dyta ishte që nuk mbaj mend që gjithkush, siç kemi sot telefonët, të kishte aparate fotografike. Pra pastaj mbaja mend që për të bërë fotografi ne shkonin nëpër studiot e posaçme fotografisë, zbukuroheshin për fotografi, pra e merrnin fotografinë me shumë seriozitet dhe në raste dhe përgatiteshin për atë fotografi. Kjo ishte dhe e veçanta që unë pash te fotografitë e Robertit. Kudo që ku ai ishte ajo pjesë e realitetit cilën nuk e kishim ndeshur aq thellë. Dhe dyta, mënyra se si kishte fotografuar portrete e njerëz, vende, ashtu siç ishin. Pra pa atë para përgatitjen për të fotografuar. Kjo ishte gjëja më interesante që unë ndesha dhe doja ta sillja në vëmendje dhe për të nisur këtë dialog me veten tonë për kohë edhe të dhimbshme, po edhe me shumë sharm edhe estetik, edhe njerëzor, edhe me ai sinqeriteti i portreteve, sinqeriteti, ai vulnerabiliteti i ynë i atyre viteve. Dhe këto ekspozita pastaj pasuan me shumë reagime, siç tha dhe Roberti, sepse njerëzit që i shikonin dhe pjesa ja. Jo, s'po ma hapet, nuk e di, nuk se kuptoj, sepse nuk ma njoh më po 4-ën si format. Për ta hapur. Mua e kam ruajtur në kompjuter, po si format më po 4-ën nuk ma hap si video. Nuk bëhet dot share, më del kështu si blur. Okej. Robert, e ke videon? Po, me mua funksionon, po. Që mund ta share, video po 30 sekundë, ndoshta mund të... Ndoshta mua nuk e di, ndjes, po se kuptoj se çfarë nuk ma njeh si format për ta bërë share, se në kompjuter më hapet. Ndoshta ndodhin këto gjëra, po unë kam dërguar tani me Facebook. E ke çuar, okay, një sekond. Jo, po mos ma çon mos unë kam, po nuk më hapet nga kompjuteri. Thjesht po ta bësh ti share, domthon, can you share it from your computer, not from mine, because it doesn't recognize my... I understand, yes, but how can I share it? Yeah, right. How can I share it? As the PowerPoint, the same way as you have shared the PowerPoint presentation. With this arrow. Is it working now? Not yet. Oh, yeah. Kishim bërë një provë përpara, po më. Jo, s'ke faj, dhe unë këtë kisha frikë që... Nuk da, po mirë, okay, ne... Okay, what can we do now? Let's leave it if it doesn't work. Yeah. That's okay. Another time. Okay. Kështu nga ekspozitat, reagimet që morëm nga njerëzit dhe debati që lindi, në mos edhe konflikte nga njëherë në Shkodër, mbaj mend patëm të reagime shumë të forta në lidhje me fotografit. Ka njerë njerëzit kujtonin, na shikonin me shumë dyshim se i kemi risjell këtë pjesë të historisë që për disa donin të ishte e haruar. Paragjykonin fotografinë dhe varfërinë e asaj kohe
pra na shikonim me siguri i qëllimshëm donim të hapnim plagët. Por kjo ishte edhe pjesa interesante që pastaj rezultoi në këtë idenë që për të bërë një publikim, se siç e dim, një ekspozit zakonisht shoqërohet me një katalog dhe në këtë rast një katalog me fotografi të Robertit do ishte patjetër një gjë shumë e rëndësishme, por ideja për të bashkërenduar edhe histori të kohëve, qoftë nga personazhet, qoftë nga njerëz që zgjodhën miq, shok, historian, njerëz të huaj dhe shqiptar që kishin një eksperiencë direkte me vitet dhe me kohën, dhe çfarë zgjodhëm ne donim që të ishte shumë personale, pra jo vetëm nga ana historike dhe akademike e analize kohëve, po donim që të ishte diçka të jepte një aspekt shoqëror në prizëm të parë dhe të jepte pak dritë, qoftë për shembull, kemi zgjedhur një autor si Bojken Lako, i cili tregon bërit muzikë në vitet 90, fillimi i muzikës moderne, çlirimi, dhe jep një njohuri pra për një brez të ri që nuk di shumë për kohët, fillon të kupton se si lindi grupi i parë i rockut në vitet 90. Kështu një tjetër që tregon për biznesin e parë, ose për Miss Albania, që ishte ashtu një fenomen i ri. Pra çdo gjë që nisi në vitet 90, treguar nga një personazh i kohës, siç mund të jetë në këtë rast Mariana Eski, kostumografe, e cila tregon të bërit një fashion show në ato vite kur s'kisha as materiale për të bler, as rroba qepës, ndërkohë të bëje spektakël. Pra kjo është qasja në përgjithësi, dhe Roberti mund të flasi më shumë për zgjedhjen që ne bëm, po kjo ishte si thua udhëtimi se si nisi ekspozita, se si vazhdoi dhe si kaloi në etapën e tretë që është publikimi, ku përmbledh të gjithë originalitetin e fotove të Robertit, këndvështrimin e tij dhe historinë e tij personale me Shqipërinë, e cila nisi 30 vite më parë, për t'u pasuar dhe ndjekur më pas edhe me 20 autorë të tjerë që tregojnë këto aspekte shoqërore të atyre viteve, me shpresën për të krijuar këtë dialog me kohën dhe me brezat. Yeah, thank you, Edith, for this. Maybe I can say a few words now in English also, which is related to the publication. Yeah, and Edith mentioned the main points and the main issues that motivated us to do the volume. Another probably element of the concept was that the people that we invited, at least parts of them, the main points and the main issues that motivated us to do the volume. So the idea was probably to element as a starting point was that the stimulation, the people and the pictures, as we know, they trigger memories. And sometimes they trigger very personal memories. And this, we were, as Edith already said, we were very interested in these personal stories of people, and not so much in what historians wrote about the 90s, which is mostly the history of the political developments in the country, and the misery of the country, the history of the migration, and all this that is already quite well known and already quite well documented. But our impression was that the 90s were not only a time of decay, at a time of chaos, but they were also for many people, also a period where many things restarted, yeah, a period of hope and a period of new visions and new ideas, of course.
So we wanted to cover both of this, yeah. So to cover this on a personal level. So this was an explicit instruction to the authors, so not to reflect on politics, not to reflect on the political chaos in the country, but to share with us their parts of their personal stories. So this was the concept, this was the idea. And of course, it is and it was a quite controversial project. But I think controversy and controversial issues are parts of our doing. And as long as you stick only to the mainstream, so you will not discover anything new. So, and for us, for Edith, and for me, I can speak, I think also for you, Edith, this was really a very exciting and inspiring journey, this journey through Albania, and to get to know with so many people. And of course, also, which is also important, this is also, I would understand it, or I understood it only as something as a starting point. I don't know how, this is a question now to the historians, yeah? And to those who do contemporary history, how developed or how widespread these methods of oral history are practiced in the country. You know, this is what for instance, Fatos Pachaku, so we dedicated the book to Fatosi, who passed away 2 years ago. Fatos Pachaku, he was also a historian. He was also one of the first Albanians whom I met in 1989. He was also a close friend of Karl Kasa, my doctor father, and also Enis' doctor father and Gentas' doctor father as well. So Fatosi, he was, I would say, an unconventional historian as well. And he also did this. He went to the mountains, he collected personal life stories of the people. Don me kalu atë Gibraltarin e kalon fakt po mytet ashtu edhe Herkuli. Kurse Dantes I kishte in my department this kind of historical anthropology, which is a combination of doing history in terms of social history and anthropology in terms of combining interview techniques and in my case also with visual studies. So I did it a lot in neighboring Macedonia, where I conducted quite a lot of research in the previous years, but I would very much like to continue this also in Albania. And so this was part of the inspiration of this book. Okay, thank you, Robert. Before I give the floor to Professor Duka, I would say that I'm feeling a little bit. I mean, you invited me to see the photos, the pictures before, and to have my impressions on the paper. And now I'm really feeling guilty for not doing that, because it's a pity, but due to lack of time at the time, now I'm feeling not so good, because the photos that you sent to me were amazing, and I have seen some expos that you made in Tirana and the bus that traveled across the country. So, and I know I know also your way of photographing, of taking pictures. It's amazing. So especially for me, the black and white are really fantastic. But I would like to give the floor to Professor Duka, who is actually the chief of department of history, and she is really encouraging us to do the history lab and other activities at our department, also online. But this is also good, because otherwise we would not have the chance to having you both here. Maybe Edith, yes, because she's living in Tirana, but not you from Vienna or from Grata or from other parts of Europe and the United States. So I would give the floor to Professor Duka, especially on the oral history that Robert mentions at the end of his presentation. I mean, actually now after Edith. So we're trying to do something with oral history, and maybe you, Professor Duka, can say something more on the project and on the efforts
that we are doing now. Thank you. Eni të falenderoj shumë. Fillimisht dëshiroj të falenderoj Robertin që u bë pjesë e Lab History Today. Robertin si ju unë e njoh që në fillim të viteve 90, ndoshta pak më vonë nga koha kur Roberti ka bërë këto foto. Roberti ka qenë një pjesë shumë e rëndësishme e fakultetit ton, po ndërkohë edhe në mes të marrëdhënieve të Fakultetit Histori Filologjisë me Universitetin e Grazit, marrëdhënie historike këto dhe që vazhduan ishin shumë të mira në fillim të viteve 90. Dhe pastaj që vazhduan me studimet doktorale të Enit dhe të Gentës, nuk janë në nivelin që do deshim të ishin sot, por shpresoj që ndoshta me kalimin e kohës në muajt në vazhdim, ndoshta marrëdhëniet përsëri me Gracin, pse jo me Vienën, të jenë më të mira nga perspektiva akademike. Robert, duke parë fotot tuaja, unë mbaj mend edhe e kemi diskutuar dhe me profesor Feritin, po dhe me Kazerin, vështirësitë që ju kishit për të shkuar në veri dhe sidomos mbaj mend vështirësitë që patët pas arrestit të 97-ës ku shkuat në Kuç, në Labri. Po, atë mund ta bënte vetëm një shkencëtar, jo vetëm me vullnet, po dhe me guximin e një shkencëtari austriak. Dhe mbaj mend që ne shqiptarët e kishim shumë vështirë se ju për të bërë ato kërkime në terren që ju bët. Dhe për këtë ju përgëzoj se keni një kontribut shumë të madh në njohjen e historisë sociale të Shqipërisë. Duke parë fotot e tua sot, realisht mund të them që Shqipëria ka ndryshuar shumë në këto 30 vite. Ne ankohemi, jemi të pakënaqur aty ku ndodhemi, se mund të ishim më mirë se ç'jemi, po përsëri jemi shumë më mirë se sa kemi bërë hapa gjigande në krahasim me Shqipërinë e viteve 90. Dhe libri juaj mendoj që ka një vlerë shumë më të madhe se sa një monografi që mund të quaj për këto vite, sepse ne të gjithë nga pikpamja vizuale shohim vendin ton ashtu si kundër ka qenë në vitet 90. Për këtë ju përgëzoj ju, bashkëautoren tuaj Editin, për një punë me kaq vlerë dhe jam shumë e lumtur që patëm fatin të kishim sot në History Lab për të bashkëbiseduar me ne dhe me studentët tanë. Duke falenderuar dhe njerë Enin për iniciativën e History Labit, gjithashtu dëshiroj të them që ne jemi në hapat e para të krijimit të Albanian Oral History. Kemi hedhur disa hapa, kemi bashkëpunuar me studentët, kryesisht për të njohur të kaluarën komuniste, po ndoshta do ta gërshetojmë tani jo vetëm të kaluarën komuniste, por edhe me pandeminë, sepse kemi shumë merak se kujtimet tona për pandeminë mund të ikin shpejt dhe ne do na duket shumë larg pandemia. Duke qenë se studentët kemi një rreth që punojmë online me ta, me halle të mëdha familjare, me halle shumë të mëdha të sëmundjes së tyre, duam që realisht përmjet oral history të intervistojmë, të mbajmë shënime dhe të kujtojmë pandeminë. Gjithashtu, e kaluara komuniste nuk do të jetë jashtë fokusit tonë, dhe do të gërshetoj të dyja sipas mundësive do të kemi për të ndërtuar projektet në kohën e dur. Unë kam vetëm një pyetje, Robert, dua të di sot mesejin, domethënë, cili është projekti juaj kërkimor i tanishëm? Vazhdoni të merreni me Shqipërinë apo keni ndonjë projekt në Ballkan apo tani jeni kthyer Austrisë? I speak in English, is okay? Yeah, it's okay. Yeah. So I have one project here in Vienna now at the moment, which is quite interesting. It's a project on Albanians from Macedonia, from a village in Macedonia close to the Ohrid Lake. And so part of this village arrived in Austria in the 60s and 70s. And a part of those people started working in the Viennese cemeteries. So they became grave diggers. And there were more than 100 men working from this village in these Viennese cemeteries in the 80s. So, and what I'm doing at the moment, this is not a big project, but this is a very exciting project, is to see how this network of Albanians from this very poor village in Macedonia, which
was in the 60s still a very, one could almost say, Ottoman village. Yeah, so from the architecture and from the style, how these people transformed their lives, how they established networks between Vienna and the village, how they supported their people in the area, and how their lifestyles changed, because many of those people who started as illiterates, who started as very poor workers in the Viennese cemeteries, nowadays they are entrepreneurs. Yeah, they started to open gardening shops. They are having restaurants in Vienna. They are even having building construction companies. Yeah, and previously they founded a football club, yeah, which is called FC Albania. And so you see all this dynamism, which is very much related with migration, with transnational migration, and with all those very, very promising issues that are related to these people, but not only promising. So the project has also a negative side, one could say, that the very village became in the 2000s one of the centers of crime, of prostitution in Macedonia. So you see, you have both. You have those very different developments. So this is a research that I'm conducting at the moment, and there is another project I'm working on, which I started 3 years ago on Albania, which is more related to photography and architecture. So it's called Kioske. And I took pictures from the kiosks on the coast of the Albanian coast in wintertime, because they appealed to me very much, the architecture, the way how they were built. This is a lot of it is very, how to say, temporal architecture. Yeah, so very improvised architecture. And I'm doing this now with an architect together. And but I'm mostly interested also in the social history of the people who live on the countryside, to live not only on the countryside but in the coastal area, because as you all know, these coastal areas, they were in the 90s, there were hardly any people living. This was a partly military area, and thousands of people from the mountains, many from the north, migrated to these places. And they try to make a living there. Yeah. So you know, this architecture, visuals, and social developments. This is a project that I'm also conducting at the moment. Yeah. Thank you. Yeah. Actually, I have 2 questions, if I may. One is for Robert, but one is for both of you, Edith and Robert too. Edith as a curator and Robert as the photo author. Robert, you mentioned the stereotypes on the Balkans and the impressions of people in the rural or in different cities in Albania, also in Tirana, but also where you traveled with the bus and showing the pictures. And also in Austria, you have shown the pictures that you took in Albania. Can you say something more on real impressions of people about this stereotype? Because you mentioned the backwards archaism. I mean, the Balkan as a I mean, struggling or fighting in the Balkans. And I mean, what exactly did people say? I mean, what were the impressions from these pictures that you have shown? And also the other question, or maybe a discussion, is about the change. Edith mentioned time and mobility through these pictures and through this book that you have written, and the pictures that you've shown traveling around Albania. What about the urban environment? I mean, what about the cities and the rural areas through these
picture exposition that you have both undertake across Albania. Thank you. Probably related to the impressions. If I speak about the 90s and you speak about the current experiences, is this okay for you? Sure, sure. Can you hear me? Yes. Yes, I can hear. Great. So, okay, yeah. Let me. This is a very interesting question. So I'm getting back to these pictures, which was very puzzling or impressive to me when as I wrote this text from the book. Yeah. So as I told you, I made these pictures in 1993, and so the most interesting thing for me was that the people in the north they wanted me to take the pictures. So as a foreigner coming into a foreign country and attending a funeral, you're not supposed to get invited to take pictures. So this was a very weird situation for me. So this was the reason why I tried to hide somewhere and not to take pictures. But finally, somebody approached me and asked me to take these pictures, somebody from the family. So they wanted me to take these pictures. And at another occasion, which was also interesting, at another funeral in another region, when I discovered the funeral by the noise. Yeah, so I went to the place. I was invited to the funeral, and what the people did was they repeated the ritual for me. Yeah, so this was a very strange situation. I took these pictures. I also took a footage of it, and I went back to Tirana, and I lived in a urban household with a family together. Classical Tiranese middle class, yeah, I would say, and I showed them the pictures, and the reaction was that people were really shocked. First, they didn't believe that this was taken in Albania, so they have never seen this, and I thought this cannot exist any longer in their country, and for them this was somehow a revival of a bygone time, of a time that has been overcome in communism. Yeah. So for them, you are talking on Jama, the picture. I'm talking on Jama. Yes. Yeah. I'm talking on this ritual. Yeah. So for them, this was really somehow almost a provocative thing. So while the people in the north they produced this in a way for us foreigners, the people in Tirana they could not deal with this. They were somehow shocked. And this was also, of course, the period, when the northerners, they were back then, the Tiranese people called them Malok, yeah, said these Malok people arrived in the city. Yeah. So there was first of all, there was hardly any knowledge. And secondly, there was some discrepancy in the perception. And the interesting thing for me was that the people in the north, they were proud of what they are doing, whereas the people in the city, they couldn't stand this. Yeah, for them, this was a kind of provocation. Then I came to Austria, and I presented the same pictures in Austria. And in Austria, it was also interesting. In Austria, they were not so much surprised by the fact that such a ritual existed in Albania, because in their idea, Albania was an isolated country, a mountainous country, where in the mountains, people had an idea that old customs, old rituals had survived there. So they were not so much surprised by the fact, but what their reaction was, they regarded this as an archaic ritual, as something that is pre-Christian and pre-civilized in that sense. At least part of these people. So they thought they were fascinated by the purity of the ritual, but at the same time they were shocked. And for them, this was exactly also related to migration. This was the time when many refugees arrived from the Bosnian War in Austria. And the audience that I presented this was mostly teachers who had to deal, with the refugee kids who came to the schools in Austria. So for them, these pictures were somehow
the arrival of the pristine, the arrival of the very backward Balkan country, and they immediately related this to the war in Bosnia. You know, this nexus. This was so, and there I understood quite well how powerful photography is, and how, on the one hand, you know, how misleading photography also is, because, you know, the context of northern Albania and the context of Bosnia is completely different. But from the perspective of the Austrian, yeah, there is only one Balkan, and this Balkan was coined by the idea of constant war, of conflict, of primitivism and archaism. And this, of course, was then the reason why I stopped showing the pictures, yeah. And only later, 25 years later, I reopened the archive, yeah. And this is interesting. Probably Edith can say then something about the reactions. But nowadays, these pictures are interpreted very differently, also in Austria and probably also in Tirana. Maybe I will refer to one text of Robert in the book. Because the story of the photo, the value of the photos is a rarity, because some of the Robert's photos are so rare. And it's a story we encounter in Gjirokastra. For example, I just quote the book. Gjatë hapjes së ekspozitës në Gjirokastër, një grua e re papritmas erdhi tek unë dhe më tha me lot në sy se në njërin prej fotografive sapo kishte njohur baban e saj. Atë fotografi e kisha shkruar në vitin 1997, kur Shqipëria ishte në gjendje të jashtëzakonshme për shkak të rrëzimit të firmave piramidale. Jugu i vendit ishte veçanërisht i prekur. Parë të fotos së babait të saj në ekspozitë, trishtoi dhe e gëzoi gruan njëkohësisht. Ajo më tha se ai ishte goditur nga një prerë e verbër në të njëjtën vit, ishte vdekur pa dëmtimet e shkaktuara. Me shumë mundësi kjo ishte fotografia e fundit e tij para vdekjes. Pra, një nga këto reagime është pikërisht kjo, që ishte tepër emocionuese, të të shkosh si një vizitor i thjesht në një ekspozitë dhe pa pritur të njohësh një person kaq të afërt sa babai yt, dhe kaq befas, se e vetmja gjë që nuk pret ishte të shikoje baban tënd, të cilën me gjas, si në rastin e saj, që është shumë e vogël vajza, dhe nuk e ka njohur. Pra, pesha emocionale që kemi ndeshur në shumë ekspozita dhe në aspekte të ndryshme, si kjo që po tregoj tani, ashtu sikur në Shkodër që me sa kuptoj ndodhi pothuajse një debat me një grup njerëz që kishin ardhur nga Dugagjini për të parë fotot dhe akuzonin Robertin që këto foto i kanë varfërisë, i kanë nxjerrë qëllimisht. Ka pasur në kontekstin urban dhe në varësi të vendeve ku shkonim, ekspozita kanë prekur si nostalgjin, ashtu edhe traumën, ashtu edhe keqkuptimin, ashtu edhe paragjykimin, dhe për këtë ka pasur një larmi dhe një kuriozitet të madh për të mbledhur këto perspektiva të ndryshme nga njerëz të ndryshëm në kontekst mbas 30 viteve. Do të thënë, shumë se tani duhet i rikthehemi përsëri këtyre kujtimeve, prandaj kuotova librin në një nga këto ngjarje. Ka shumë dhe s'di nga t'ja nisësh më parë për të analizuar këto reagime. Por për mua personalisht dominonte edhe nostalgjia. Pikërisht për të parë ndryshimet që janë gjithmonë më shumë evidente. Por edhe për të parë kontekstin, siç thoya edhe më herët, për të parë anën sociale. E kam shkuar, për mua është shumë prekse që Roberti ka fotografuar, ose që më risjell sot emocion përsëri është ajo lloj varfërie me shumë e sinqert. Ashtu siç ishte, ashtu e pa veshur, e pa kamufluar, dhe e dyta më e rëndësishme është që Roberti nuk shkon të fotografojë varfërinë, po e gjen dhe nuk e bën personazh varfërinë. Ai
me çdo personazh që ka fotografuar dhe në çdo vend ku ka shkuar është në gjendje të tregojë histori për këta njerëz. Që i di dhe sot, pra 30 vjet mbrapsht, ai akoma relaton me njerëzit, me subjektet, me vendet. Dhe kjo për mua është shumë e rrallë dhe shumë ndryshe nga fotografitë egzotike, që të gjithë shkojmë dhe shkrepim nga një herë nëpër vende, po nuk kemi fare relacion me as me subjektin, as me objektin si e fotografojmë vetëm për nga ana imazhi fuqishëm. Kurse në rastin e Robertit, në çdo fotografi, ai ka folur, ka komunikuar, ka marrë leje për të fotografuar, ose ja kanë kërkuar të fotografohet, gjë që ndodh edhe nëpër ekspozita po ashtu, edhe mbas këtyre 30 vjet kur i kërkonin, sepse Roberti gjithmonë me aparat fotografik me vete, kur ende i kërkonin të fotografoheshin. Pra kjo është për mua vlera më e madhe e kësaj ekspozite ose këtyre fotografive, që edhe pas 30 vitesh ti nuk e shikon këtë si një ekspozit dokumentareske të kohëve. Ti e shikon kohën të vënë në perspektivë dhe ringjalljen emocionale të qoftë nostalgjisë, zhgënjimit dhe traumës njëkohësisht. Gjë që i ndodh dhe shumë njerëzve. Okej, unë ju falenderoj. Kam dhe unë pyetje, por nuk dua të ndalem te veti. Të di ka komente ose ndërhyrje nga të tjerë që mund të pyesin Robertin apo Edit. Ndonjë student që si një fare 19 për shembull, do ishte interesante për ne. Forca, mos kini turp. Po, ngrit, po Junia. Vetëm mikrofonin. Po, përshëndetje. Unë i përkas vitit 93, atëherë kam lindur, por do doja të pyesja profesorin se ju profesori jeni ndalur në disa prej qyteteve kryesorë të Shqipërisë. Si shikojnë bashkëmoshtarët tuaj, shqiptar të kohës, çfarë ju tërheqte më shumë vëmendje tek ata? Dhe kam një pyetje tjetër, në cilin prej qyteteve shqiptare është shkrepur më shumë aparati juaj? Domethënë, ajo çka duhet të them është, a kemi sot një probabilitet më të madh të fotove që vijnë nga një zonë e caktuar e Shqipërisë, nga ku lindën shumë kohë më parë nga duart tuaja? Kaq kisha profesor. So thank you, Nia. But if I understood correctly, you asked if how the Moshatars, so those of in my age, yeah, those Albanians whom I encountered now in this period of the expositions, how they reacted on the pictures. Is this correct? Yeah, one of them, yeah. So the first one and the second one was about the places or towns or villages, the areas that you have photographed most. Yeah, the second one I got, yeah, this is the age question is, I think, is a very good and important question. So, because people of different generation, they perceive the pictures very differently. So this is probably, first of all, related to the fact that Albania has changed so much in the last 30 years. So I don't think there's any other country in the region that has changed so tremendously and so fundamentally, at least in its outlook. I wouldn't say that it changed structurally, but it changed in its outlook a lot, which is very much related to these huge migrations and to the building boom at the cities and in the coastal area. So for those new generation, those who were born in the 90s, together with the fact that there were hardly any photographs. So photography was very rare in Albania, and it was even forbidden until the end of communism to have to produce private photography. So given these facts together, for the new generation or for those born in the 90s, the pictures were somehow
probably sometimes as like a travel in another period. Yeah, when you see these pictures and how people were dressed, how they looked like, so there has been an enormous change, and so I think many of the younger generation, they were quite fascinated by what they saw, because they were not, loaded with these ideas of the 90s and with this drama of the 90s. Whereas the older generation, those who lived through this time, sometimes they had quite some reservations. So the reservations, exactly what Edith already said, that why do you want us? Why do you, foreigner? So because I'm the photographer. Why do you, foreigner, want us to see our misery? No. So this reaction. So what is the intention? Do you really want to present something as art or as documentary or a mixture of it that reminds us of this sad times? So that there was this I would say ambivalent reactions as well, and these critical reactions. So, and the other question concerning, so where I did most of the photos in I think most of the photos, of course, I took in the hinterland, not in the cities. So this was related to my work as a historical anthropologist, that I was traveling a lot. I was traveling with my studies, but also I was curious to travel. So I was curious to climb the mountains. I was curious to do biking in the country, and this was not very common at that time. So Albania in the 90s was not the Albanians. They had other problems, so to say. So there was not, as it is today, that people discover the country, because I think what is going on now very much is that the Albanians, they discover their own country. In the 90s, the Albanians wanted to escape from their country. And this is another element, I think, which is quite interesting, because the young people, many of the young people, they had only one dream: to leave the country. So there was not, first of all, because of economic reasons, but also of cultural reasons, because after 50 years of isolation, there was a huge desire to discover the world and to discover the West. And of course, this was also loaded with very naive ideas, or with a lot of prejudice, vice versa. Yeah. So, and this has changed a lot now. Now I think Albania is turning completely the other side round. Yeah. So the Albanians themselves discover they go hiking, they go biking, and all those activities they do in the spare time. Do një reagim, pyetje, qoftë edhe diskutim mbi çfarë u diskutuar. There's another one. Arian Julie. Arian, po Arian. Përshëndetje, si fillim dua t'i uroj të dy autorët për nismën, sepse është vërtet diçka e bukur. Unë e kam mbaruar, domethënë, studimet në Fakultetin e Historisë dhe sot jam duke zhvilluar stazhin e mësuesisë pranë një gjimnazi në Tiranë, gjimnazit Partizani, dhe më duk shumë interesante, sepse zakonisht edhe gjatë shpjegimit të lëndës, kryesisht nxënësit që janë nxënës të lindur në vitet 2000 edhe mbrapa, dhe u duket diçka si prallë, po themi, prallë nga e kaluara, jeta e zhvilluar në Shqipëri, po themi në vitet 90 direkt, sa po dal nga një regjim, po themi që ishte më i egri si regjim komunist i instaluar në Shqipëri, dhe në qoftë se ky projekt do dukej domethënë për mua më interesant, në qoftë se ajo video që pash tek ai autobus ndoshta do të realizohej në një projekt, po themi, në një bashkëpunim me institucionet,
në urbanet të qytetit të Tiranës, po themi që këta nxënës të kuptojnë që historia nuk është vetëm ngjarje politike, luftra ose zhvillim ngjarjesh po themi vetëm politike, po është edhe histori sociale, histori e jetesës, mënyrës jetesës, nivelit shkollimit apo ritualeve për të njohur me të kaluarën, sepse shumë nga këto rituale dhe kjo jetë pothuajse duke filluar me urbanizimin pothuajse po humbet. Tirana po themi e ka humbur pothuajse identitetin e Tiranës së vjetër dhe ndoshta njerëzit ose ky brez i ri duke njohur nëpërmjet fotografisë ose nëpërmjet pamjeve do ta ketë më të lehtë për të kuptuar ku ka qenë dhe çfarë zhvillimi po marrim, se sa duke ju shpjeguar me fjalë. Ndonjëherë pamja shpjegon më lehtë se sa shpjegimi që mund t'i bëj unë, po themi, si mësues nëpërmjet fjalëve të historisë që ka kaluar vendi, rrugës që ka kaluar vendi drejt zhvillimit që është sot. Do më thënë, e mendoj që ky projekt edhe mund të vazhdoj të zhvillohet akoma dhe më tepër, jo vetëm tek ai autobus, po themi, por mund të vazhdoj të jetë edhe më aktual, sepse edhe vetë njerëzit janë pak më larg, 30 vjet ka disi diferencë, dhe ndoshta ajo goditja e të parit, po themi, shumë të afërmve ose edhe të njerëzve të tyre, ndoshta nuk do ketë aq ndikim, por nga ana historike do ketë më ndikim tek për të kuptuar të kaluarën, sepse pa njohur të kaluarën nuk mund të ecim në të ardhmen. Tu besoj se na vjen dhe Edrit në ndihmë, edhe si këshilltare të bashkiakut dhe Edrit. Të disim pak interaktivitet. Qëllimi, prandaj dhe u ndërtua ekspozita nëpër autobus dhe ne i kemi branduar, siç thoj edhe më herët, që lëvizshmëria ose dalja nga konvencioni e ekspozitës, ky ishte qëllimi, që të shkoj arti në këtë rast, fotografia tek njerëzit, jo njerëzit të shkojnë posaçërisht në një galeri për të parë disa fotografi. Dhe ajo elementi interaktiv midis një befasie, duke parë diçka të njohur dhe të panjohur që lëviz para syve dhe se kupton çfarë do të thënë, edhe ai elementi argëtues është se si mund ta njohësh historinë duke u kuriozuar nga pamja vizuale. Dhe për shembull, ne kemi bërë autobus, ne që ku e nisëm ekspozitën në Baramcuri, ishte shumë interesant sa herë që i ndesha autobusin që lëvizte akoma i branduar, kur shkonin në Kosovë për shembull, dhe shikoja atë autobus në rrugtimin e vet, dhe shikoja fotot dhe ishte shumë emocionuese dhe sa herë që ndesh të autobus tani janë zhbranduar më, po për një 2 vite radhë në për gjitha qytetet autobuset kanë qenë në lëvizje. Pavarësisht se jo gjithkush i ka parë ose nuk kemi pasur në një fushat promovuese të posaçme, gjithçka që kemi bërë unë dhe Roberti me këto ekspozita kanë qenë iniciativa jonë, me shumë mund, me shumë përkushtim të dy për t'i ndërtuar këto ekspozita, siç donim ne dhe por vetë, në kuptimin që ishim shumë të pamvarur për të çuar idenë tonë deri në fund, për të kërkuar mbështetje dhe fal ambasadës austriake vërtet që ishte iniciatori dhe mbështetësi i parë për të realizuar këtë projekt, por u bë me shumë dimensione dhe sa më shumë neve zgjeronim projektin mbas ideve tona, aq më shumë kërkoi prej nesh ta çonim, të bënim tërë këtë punë. Isha them që idealisht do ishte që të ishin branduar të gjitha linjat e Tiranës për atë kohë të ekspozitës. Por ne i branduam vetëm një linjë, kinostudio kombinat. Dhe për një kohë, sepse tash institucionalisht ka procedura, ka kërkesa, ka burokracira që janë proces më vete dhe të cilat burokracitë o të paralizojnë ose të bëjnë të improvizosh më të mirën e mundshme të paktën të realizohet projekti. Që brenda mundësive ne patëm, ne arritëm të brandojmë një autobus, një linjë në çdo qytet të paktën. Dhe
rezultoi e suksesshme sepse ky dialog midis njerëzve urban ose siç është shkruar në tekstin kuratorial, mbi kuriz këta autobuza mbajnë të kaluarën, ndërsa në bark njerëzit e sotëm. Dhe ky relacion midis këtyre dy qasjeve, pra të vësh historinë në kontekst urban dhe të hapësh, pra ne sapo kemi nisur, jam shumë dakord me parafolsin, që kjo ishte vetëm një zgjim dhe një farë që ne hodhëm, dhe unë tani po i thoja edhe Robertis, të shoh se sa shumë që nga viti 2016 që ne nisëm projektin dhe sot, sa shumë ka filluar ta ndesh në formë krijuese këtë dialog me vitet 90 në perspektiva të ndryshme. Shikoj autorë që po shkruajnë, shikoj artistë që po i referohen shumë asaj kohe. Pra them, çdo historia merr kohën e vet dhe hulumtimi mbi periudha të caktuara vërtet do të krijosh çik distancë që të fillosh vërtet të merresh. Dhe mendoj që jo, edhe të ripërsëritet kjo ide, por si çdo ide ka nevojë për organizime dhe për një fokus të posaçëm. Unë mendoj që unë me Robertin në këtë pikë kemi ezauruar, kemi sapo përmbyllëm një udhtim sa vite tani, u bë 7 vjet që kur kemi nisur projektin, dhe me të gjithë këto etapa, çdo vit një ekspozit, derisa përfunduam dhe botimin, edhe ne besoj na duhet pak distancë për të kapur një tjetër, për të hulumtuar një tjetër angëll, një tjetër kënd për shtrimin nga gjithë ky projekt. Nga diskutimi, qoftë edhe nga diskutimi Ariane, po qoftë nga diskutimi ju e Edi, del ideja e historisë sociale dhe rëndësia e saj edhe vazhdon të jetë e fortë në bashkëkohësi, do thoja, për të aktivizuar sa më shumë, qoftë në format akademike të studimeve, por qoftë edhe në praktik me projekte të tilla që janë vërtet të rëndësishme, ku jam e sigurt që të paktën edhe nga diskutimi në vitet 90, brezit pak me studentëve që janë këtu prezent, apo i studentëve që ne zhvillojmë mësim në për aulat, janë të këtyre viteve të lindur, dhe megjithëse duken sikur jetojmë sot prap dia, njohurit edhe mbi vitet 90 që janë shumë të afërta, është e pakta. Imagjino pastaj për vitet që nga krijimi i shtetit shqiptar në 12-ën, mbi historinë dhe mbi dijen që kemi mbi të kaluarën, përveç kaluarës që mësojmë në shkollë patjetër. Nuk e di, ka ndërhyrje tjetër? Unë mendoj që këtu unë nuk vi nga bota akademike dhe kjo bile ka qenë shumë interesante edhe në bashkëpunimin me Robertin, sepse edhe kur i analizonim vendimet edhe përzgjedhjen dhe konceptet, kishim dy qasje, pavarësisht se faleminderit që Roberti është edhe artist, po e shikoj edhe një farë tensioni midis dy formave të këndvështrimit, se si të sjellësh historinë dhe si ti largohesh akademizmit nga ana ime, flas sepse unë jam më shumë praktik dhe jo praktik në sensi, po do them interaksioni me botën akademike dhe ardha e çdo elementi akademik në formë krijuese, e shikoj që është shumë relevante në kohët sot, teknologjia, dhe shoh se si mund të në çdo element historik, në çdo element mësimdhënia kur ka dhe element krijues, ndoshta është edhe më efektive. Kot po marr për referencë këto serit filmike, ku diun, shikoj Vikingët, jo, desha të them Vikingët. Pra, ose Sulejmanin, pra aspektet historike kur vinë në një formë më bashkohore, pavarësisht se me çfarë rezervash mund ta diskutojmë, krijojnë një farë engagement, një farë dëshire dhe kurioziteti për një të kaluar që s'të përket. Dhe ndoshta krijon dhe atë këshërinë për të mësuar dhe më thellë, si u referuar Google-it, desha të them më vonë, për të vërtet për të njohur ca elemente
që të interesojnë. Pra, desha të them që fokusi gjithmonë më shumë mendoj që forma krijuese, qofte mësimdhënies, qofte kjo balanca midis botëve akademike dhe asaj krijuese duhet krijojnë mrekullira, mendoj. Krijojnë sillen një farë risie dhe krijojnë detyrimisht një farë atmosfere tjetër. Fotografia si studim, po ta kapim, është jashtëzakonisht e rëndësishme, është shumë e fuqishme, imazhi është shumë i fuqishëm. Dhe sidomos në antropologjinë vizuale theksohet dhe po me thënë një rëndësia e imazhit për të fiksuar, për të kuptuar realitete, dhe pse jo dhe për të kuptuar në një farë mënyrë në retrospektiv, dhe për të qenë prezent në kohë që nuk janë më, nuk ekzistojnë më. Pra është një fuqi jashtëzakonisht e madhe imazhi, fotografia, filmi, dhe me sa kurrejshë, unë shikoj për shembull kur bëjmë mësim, gjithë ne si pedagog, por kushdo që bën mësim, besoj vetë edhe studentët kur prezantojnë në forma të ndryshme, dokumentar apo PowerPoints, whatever, imazhi është jashtëzakonisht i fuqishëm dhe tërheq. E kemi vërë dhe sidomos tek nxënësit e drejtimit para universitar, në arsimin para universitar, imazhi gjithmonë është i fuqishëm dhe i mban të ngërthyer në vëmend për të pasur sa më shumë vëmendje për të ndjekur. Mirë, nuk e di, Genta ka ndonjë gjë? Është që më bëjnë ndonjë koment, nëse e kam. Se nuk hapet. Arbeni, nuk dhe mikrofon. Ja një minutë, Arben, patjetër ta japim fjalën. Jo, unë nuk kam pak ndonjë pyetje ose koment për Robertin, sigurisht punën e Robertit e njoh prej vitesh tashmë. Edhe unë do të përgëzoja të dy për prezantimin që bën për studentët tanë dhe i studentët që për hir të së vërtetës na kanë ndjekur shpesh në aktivitetet të kohë, dhe kjo është një gjë e mirë. Dhe do t'ju uroja suksese në projektet e tjera. Faleminderit. Faleminderit. Shoh Arbenin, mos gaboj, përshëndetin fjalët për ju. Vetëm se dikush po më bën Robert, a nuk e di, po më bën një screen share. Mua të pakën ekran. Unë shikoj Arbeni. Okay. Hi, përshëndetje. So my question is for both Robert and Edith, the curator, and it's regarded to the issue of how this work could live on in sense of a permanent exhibition in Albania as such, and from what we've heard in your presentation today. And from what I know from this impressive work, is that it would be of value for especially the younger population. What do you think? Do you have any ideas or any plans regarding this? Thank you. Faleminderit. Unë mendoj që në shumë gjëra kemi qenë pak të parakohshëm. Në kuptimin, si që thash, 7 vite më parë, ne ishim vetëm ne të dy që materializonim këtë ide, dhe me qënë se ishim vetëm ne të dy në çdo formë të organizimit dhe të përgatitjes, ishim edhe autor, edhe kurator, edhe producent, në kuptimin krijonim këto ide tona vetëm, dhe sigurisht ka mungesa, kur I bën gjithçka vetë, diçka mungon, dhe në aspektin promovues, kur mendoj që mund të kishte pasur shumë njerëz në ato ekspozitat tona, ndoshta edhe faji ynë që po e shkurtër, por nga ana tjetër mendoj që edhe ndërgjegjësimi nuk ishte, njerëzit nuk ishin gati, qoftë për ta marrë lajmin, qoftë për të marrë kohën, por tani që ka kaluar kohë, dhe sidomos dhe pas botimit ka një interes të jashtëzakonshëm dhe vërtet të sjell atë ndjesinë që sikur të ishte ekspozita përsëri, ose sikur ta rindërtojmë dhe një herë ekspozitën, ose permanent nuk di të them, sepse nuk mund të jemi ne që vendosim për një gjë të tillë, por
du të them që nga viti 2016 kur e nisëm këtë ekspozitë, nuk e di nëse e keni parë në libër, po ne brenda konceptit urban, ne edhe të udhëtimit, koncepti ne ekspozitën ne kemi hapur në një stacion autobuzash. Pra ka qenë një stacion autobuzash në Laprak, ku niseshin autobuzët e linjës Tiranë-Baramcuri, dhe ishte edhe ajo ishte një ambient sikur fotografitë e Robertit para 30 vitesh, pra një stacion shumë i thjeshtë dhe kaotik autobuzësh. Dhe atë stacion e kthyem në një galeri ku projektuam videot dhe e gjamës, sepse një element shumë i rëndësishëm këtu është që Roberti, jo vetëm fotografit, po mund të jetë dëshmitari i fundit që ka incizuar ceremoninë e gjamës edhe në video, për atë të cilën fliste. Dhe pra të them, në shumë gjëra ishim të parakoshëm. Të bëje ekspozitë në një stacion autobuse, sigurisht merrni mundimin për të ardhur disa njerëz ardashës që shikonin nga aspekti artistik të gjithë iniciativën. Pastaj, kur e sollëm në Tiranë, ishte tek Muzeu Kombëtar dhe sigurisht sa më në qendër i sjell ekspozitat aq më shumë vizibilitet ke. Por ndërkohë ishte edhe fundi, ishte udhëtimi, ishte ekspozita e fundit pas 3 vitesh, pra një çik jehon, ishte ndeshur njerëzit me këtë ekspozitë. Dua të them që vërtet ka nevojë për një rishikim dhe risjellje të ekspozitës, mendoj. Po se kur dhe se si, as nuk e kemi diskutuar ende me Roberti, sa po dalim nga një vit përgatitje publikimi dhe 7 vite që jetojmë me flashback Albanian 90s. So I really don't know, but food for the thought how to proceed. Yeah. One part of it was international. In fact, we wanted so much to have an exhibition in Austria. Dhe për ta sjell, pra pjesë e çfarë na mungon, mendoj Robert, është që nëse në Shqipëri e hapëm një dialog midis shqiptarëve për kohët, jam kurioze tani të di reagime dhe të hapjen e konversimit huaj mbi Shqipërinë nëpërmjet këtyre fotove. Mua kjo ka mbetur si një element për t'u ezauruar për mua, për të parë se si perceptohet kjo ekspozitë ose këto imazhe në një audiencë të huaj. Sidomos që ka një ide ose një paragjykim për Shqipërinë, sa këto foto dhe sa ky botim o i ndryshon mendim ose i jep një thellim paragjykimit tyre. Yeah, thank you, Arvan, for this nice idea. And I completely share what Edith said, and but when of course there was the pandemic arriving as well, and we all know that this was a big obstacle to continue anything in terms of exhibitions. On the other hand, of course, if you bring it to foreign countries, so I think the context has to be changed and the concept has to be changed. So with the changing context, I think this is exactly what I try to explain also in the volume, based on the experiences that people in Albania have a quite different reading of the photos, and of course Albanians, according to where they come from and how old they are and what age and what education, all people read pictures differently. But still, there is a decisive difference between how Albanians, those who are really affected, personally affected and emotionally affected, how they see pictures and how foreigners see how they perceive these pictures. Probably there in this if we will have hopefully the chance to have a show or a presentation abroad, that then in this case of course we have to shift also the concept and to contextualize more, because Albania gets to know more and more, so more and more people
arrive in Albania, but still Albania is one of the least known and least traveled country in Europe. Probably the most, still, despite the fact that the country is changing and so many people are arriving. Yeah. So the next steps should be discovering Albania through pictures. Yeah, I think this is a very what I'm very eager to do is also to collect private photographies from people, you know, to get access to private albums and to not. Gilles Derapé has done this in his 2 projects, and exactly. Yeah, it's fantastic. This is a fantastic project. Yeah. And because you can learn, first of all, you can use photography as a tool, you know, to trigger memories. On the other hand, these are very rare testimonies of a time that is gone. And this is also what Edith said, that and what was my impression in the 90s, at least, that the 90s were a time of extreme rapid change. So all the people were on the move in the 90s, yeah, and people had neither time nor they had the interest, you know, to reflect on what is going on, because they were mostly trying to make a living somehow. So it was a economical crisis, but it was also more than that. It was this change of places. You know, as I said several times, I know hardly any Albanian from Albania who still lives at the site, at the place where he or she lived in the late 80s or early 90s. So, and this is so, you know, this you have to understand. As an Austrian, for instance, yeah, this is a completely ununderstandable thing, yeah. Because of course in Austria you move from the village to the town, but you know you still have your place in the village, and migration is ongoing, but not in this dimension and in this existential dimension as it was the case in Albania. And this is probably also the reason why the 90s were such a turbulent time, and why so many things, not only so the people changed the situation. It's not that the time changes the people, yeah. So people were on the move, and people were, and it was also a period of destruction, one has to say, yeah, of very random destruction. So many heritages in the country, even museums. I remember when I was in Shkodra in 1992, there was a sellout of the ethnographic museum. So they sold the ethnographic museum, the very rare customs, the jewelry. Stephanie, my colleague, she bought half of it, yeah, but not to make money with it, but to save it. She brought it to England, and she preserved it, and now it is part of the British Museum. Imagine this. So this cultural heritage of northern Albania, which was part of the museum, the ethnographic museum, was sold out. Yeah. So this is somehow very symbolic of what the 90s meant. Yeah. This is also the reason, by the way, why we choose to use a golden cover, yeah, for the book. But there are several reasons. But of course, the 90s were also a period where gold and money and all these issues, you know, this were the most crucial thing for the young people, which is also again related to the simple social fact that Albania was the youngest country in Europe. So there was the average age in Albania, I think, was 23 or 24. So, you know, you have such a young population, jobless people, desperate people, isolated people, trying to escape the country and trying to make a living, a different way of living. So this was all part of the 90s, yeah. And this is, of course, is reflected in the pictures as well. Okay, nuk e di, kam pyetje, ndërhyrje në koment nga tjetër, ndryshe do ja jap fjalën profesorit Valit për ta mbyllur.
Po, Eni të falenderoj. Dua të falenderoj shumë Robertin që u bë pjesë e aktivitetit ton. Sot ishte seanca e dytë e History Lab, po tregoj se iniciativa jonë funksionon, po ta marr nga institucioni që organizoi aktivitetin dhe ka qenë shumë interesant për ne dhe për studentët. Kurse libri Robertit dhe Editit, nga ana tjetër ishte shumë interesant, ne mësuam shumë për historinë e viteve 30 dhe për historinë e viteve 90. Dua të theksoj një gjë shumë të rëndësishme që historia konvencionale shqiptare më shumë merret me historinë politike. Dhe studentët tanë mund të kenë më shumë informacion për historinë politike, për atë çfarë ndodhte në historinë e viteve 90 në Shqipëri dhe më pak për historinë sociale. Dhe kush më mirë se fotot ose oral history mund të plotësoj historinë politike të Shqipërisë me historinë sociale të saj. Kështu që nëpërmjet fotove të Robertit ne mësuam shumë, ne kemi përjetuar atë histori dhe unë ju riktheva kujtesës sime dhe jetesës sime në viteve 90. Kështu që falenderoj shumë Robertin dhe Editin që na dhuruan pothuajse 1 orë e 3 çerek, një kohë shumë të bukur dhe shumë të vlefshme. Ne mësuam shumë, studentët mësuan shumë. Unë jam shumë e lumtur që ritakova online Robertin dhe mësova më shumë edhe për projektet e tij akademike. Robert, të falenderoj shumë dhe kam qenë shumë e lumtur që kemi bashkëpunuar me ju. Të falenderoj edhe që përmende një kolegun ton shumë të nderuar, Fatos Baxhakun. Ishte ky aktivitet dhe një omazh për Fatosin, që ka punuar kaq shumë me ju edhe me ne, dhe që ka punuar kaq shumë për historinë sociale të Shqipërisë. Falenderoj Editin gjithashtu që na u bashkëngjit dhe bashkëpunoi me ne, bashkëbisedoi me ne dhe studentët, edhe Enin, një moderatore e shkëlqyer dhe iniciatore e History Labit. Me që jemi fotot, unë do ju lutesha të kemi edhe një kujtim, që ne do të ndejmë dhe në Facebook e sociale, ndoshta të ndezim kamerat, sa të bëjmë një screenshot, se na duhen edhe fotot si pjesë e historisë, fiksimit të këtij momenti. Unë ju falenderoj. Faleminderit shumë, ja. Jeni ndezur? Po. Ja. Unë shoh njëri, si pse. Jo, ne jemi, unë ju falenderoj. Ne i shohim të gjithë, po. Që jemi pjesë dhe ju urojmë suksese dhe gjithë të mirat. Faleminderit dhe juve, suksese. Faleminderit. Për ata të interesuarit, libri gjendet tek Berku. Kush ka interes të shkojë librin? Shumë faleminderit. Vetëm dhe me Robertin që ta kemi dhe te biblioteka e departamentit. Unë ju falenderoj. Ja u sjellim. Faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim.